Islamin mainstream e konsiderojnë fe të lindjes. Thua ti se Jezu Krishti paska lindur në Bruksel. Po, kjo është një, do thonë, një nga ato, si themi, argumentet e lodhta të islamofobisë shqiptare mbi prejardhjen lindore ose orientale të islamit. A në realitet të gjitha religionet botërore, me ndikim botëror, origjinën e kanë nga lindja. Kështu që gjithsesi edhe judaizmi edhe krishterimi ka lindur në Lindjen e Mesme, ka lindur në Azi, ka lindur në lindje. Për më tepër, kur e përdorin si argument origjinën lindore të islamit, si argument pse ndërsa ne jemi ja popull occidental, është e çuditshme për shembull përtej përpos kësaj këtij standardi dyfish në lidhje me krishterimin është edhe ajo që kohëve të fundit është bërë trend tek disa të një të rinjt kryesisht, por ndërsa edhe të moshës themi 40-50 vjeç të disa, është paraqitur edhe një ndikim interesant e asaj që quhet spiritualizmi lindor. Do të thënë ku përfshin edhe ato aspektet budiste, ndoshta edhe hinduse, Yoga. Konfucioniste, yoga. Edhe për shembull në Tiranë para pak vitesh pat ardhë një guru indian, edhe askush se problematizoi këtë, askush se problematizon për këtë ndikim nga lindja, për këtë, ja, pse te disa është bërë trend ndonjëra nga këto filozofitë ose religionet orientale, që janë mijëra kilometra larg Mekës e Medinës për nga vjen Islami. Ndërsa për Islamin bën gardian shumë të fortë të asaj që ja, Islami që ka më origjinë nga lindja. Dhe me thonë, është shumë argument i dobët, është qartazi i lexueshëm që nuk bëhet fjalë për argument të sinqert, që si i tillë nuk ka logjikë, sepse nëse diçka vjen prej këndej ose andej, fillimisht anët kardinale të botës lindja perëndimi, ato janë të vendosur arbitrarisht, ato për natyrën ato nuk ekzistojnë. Sot diku lind diell, diku perëndon, ajo nuk është me rëndësi. Po, ne. Për diellin e për tokën, por edhe si argument nuk vlen, sepse nëse diçka vjen nga lindja, kjo nuk do të thotë se shkon në kundër aspiratave pro-perëndimore të popullit shqiptar, sepse në fund fundit ja, për shembull, edhe Nintendo dhe PlayStation origjinën nga lindja kanë, nga Japonia. Është tash për shembull rinia kamera K-popin, do të thonë muzikën koreane, askush se problematizon kët. Ama kur vjen puna tek religioni i shumicës shqiptare bëhen shumë gardian të fortë të identitetit perëndimor dhe e bën një barrierë të fortë për atë që quajnë ndikimin nga lindja. Shumë e vërtetë. Dhe çka është më interesant, vendlindja e Jezu Krishtit, Betlehemi, është në Palestinën e sotshme, apo? Po, dhe atje kryetari apo kryetari i komunës me ligj duhet të jetë një krishter, edhe pse tash më shumicë nuk janë krishterët, për shkak se si rezultati i rrethanave që kanë ndodhur atje, krishterët e kanë lënë palestinezët krishterë shumë janë larguar. Por me ligj duhet të jetë krishter kryetari i komunës, dhe ata janë një patriot të flaktë të kauzës palestineze, gjë që shumë, ja, dhe muslimanët dhe shqiptarët nuk e dinë këtë fakt, që ajo nuk duhet të jetë argument për të qenë në anën e së drejtës, por ja që nëse aty keni problemin, duhet ta keni parasysh që në ato vende ku e ka origjinën edhe krishterimi, ajo ngjarjet që i prekin muslimanët palestinez, palestinez musliman i prekin edhe bashkëkombasit dhe si vëllezërit e tyre krishter. Po si vjet edhe krishtlindjet nuk lejuan shteti okupator i Izraelit. që të festohen. Se... Po, në, në thënë si pjesë e dashurisë së madhe krishtere që që e kanë për botën palestinezë krishterë që e mishërojnë dhe për cilën kam respekt të thellë, është janë është edhe është edhe them jo bojkotim, por uh, uh, mos festimi në mënyrë klasike i, i Krishtlindjes, por kufizimi i saj vetëm në ritualet fetare, madje edhe në ritualin fetar uh, kanë bërë diçka me motiv me ngjarjet e me ngjarjet aktuale, duke e bërë një dioramë apo si si quajnë atë saktë, ë, do të thonë një ë Jezusin e kanë vendosur beben Jezus po. në në një në një si them uh, gërmadha gërmadhash uh, prej uh, prej gurit dhe dhe tullash, do të thonë sipas në, në shenjë solidarizimi me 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 vëllezërit e tyre në Gaza.